Rritjen e idesë se edhe ushtria turke do marri pjesë në forcat paqeruajtëse në Gaza, por është refuzuar nga Izraeli. Nga ana tjetër, kemi një krizë humanitare të jashtëzakonshme, duke qenë se jemi edhe në kohë dimri, kushtet atmosferike, edhe pse në Lindjen e Mesme perceptohet sikur është klimë tjetër nga apo klimë më e nxehtë në raport me pjesën tjetër të Mesdheut, por realisht atje ka patur përmbytje dhe paktën kur shikonin videot e përmbytjeve të çadrave, vërtet një fatkeqësi e madhe ka ndodhur me atë popull në Gaza, por që duket se edhe vetë marrëdhëniet e Izraelit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pësuar një pikiat të pakthyeshme. Pse, Merlin? Për arsye sepse presidenti Trump tashmë ka kuptuar që nuk mund të ndjek çmendurinë e Netanyahut. Duke qenë se edhe vetë imazhi i qeverisë Netanyahu, por edhe i Izraelit si institucion shtetëror ka pësuar një rënje të madhe të pëlqyeshmërisë globale, të paktën para 7 tetorit kishte një dakordësim pothuajse global në raport me rolin e Izraelit në Lindjen e Mesme, por tashmë është kthyer situata në disfavor të Izraelit. Kjo lloj shkëputje apo distancim? Është parë kjo shkëputje, kuptohet qartë që vetë artikulimi i kabinetit Trump se forcat turke do jenë në Gaza, kjo do thotë që ka një thyrje dhe ka një lloj tendence për të krijuar balanca forcash në Lindjen e Mesme, pra forcimi edhe i rolit të Turqisë në Lindjen e Mesme, që Netanyahu mos të kalojë në këto arroganca, të kalojë në këtë spastrim etnik, të kalojë edhe në këtë gjenocidin më dokumentuar dhe më të pashembullt të historisë njerëzimit. Për këtë arsye, kabineti Trump tashmë e ka kuptuar se si duhet veprojë, duke forcuar njërën palë, për të treguar që neve mund të luajmë edhe me këtë palë, nuk jeni vetëm ju aktorët të cilët mund të përfaqësoni interesa të ndryshme në Lindjen e Mesme, dhe në këtë kontekst është parë pak a shumë edhe nervozitet në raport me vizitat e kabinetit Trump në Izrael, paktën gjatë kohës kur zëvendës presidenti J.D. Vance pati një takim me Benjamin Netanyahu, të paktën disa gjesta apo disa artikulime diplomatike u panë që treguan një farë tensioni dhe vetë heshtja dhe vetë serioziteti i J.D. Vance në raport me shikimet që ai jepte drejt kabinetit Netanyahu ishin vërtet me një kuptim të thellë diplomatik, sepse vërtet për amerikanët Netanyahu është bërë një barrë e cila rrezikon shumë në imazhin edhe të vetë Shteteve Bashkuara të Amerikës në raport me atë çka bota një Amerikën, atë demokracinë, atë vendin i cili nuk merret me dy standardizime, por në këtë rast realisht Gaza varrosi edhe mitet mbi demokracinë, mitet mbi humanizmin, mitet mbi drejtën ndërkombëtare, mitet mbi përkujdesin ndaj civilëve. Për të mbetur të kriza humanitare në Gaza, Marlind, po lakohet gjithmonë më shumë idea e ndarjes së Gazës në dy pjesë, një të drejtuar nga Hamasi dhe një të drejtuar nga Izraeli. Ka pasur deklarata të shumta që e kanë konfirmuar një hipotezë të tillë dhe investimet dhe rindërtimi do të bëjë pikërisht në zonën e kontrolluar nga Izraeli. Sa e rrezikshme do të ishte kjo? Dhe ku do të çonte një? Faktikisht neve gjatë pothuajse 2 vitesh e kemi shprehur shpesh tendencën izraelite për ekspansion. Pra, liderët izraelit, qoftë Netanyahu, qoftë Ben Gvir, qoftë Smotrich dhe shumë anëtarë të tjerë, qoftë partisë Likud, por edhe qoftë të partisë Ben Gvirit, një parti ultra fetare, ultra religioze, kanë vuajnë nga një mit i madh për krijimin e Izraelit të madh, nga brigjet e lumit Nil në brigjet e lumit Eufrat. Por duke parë raportet në terren, ato e patën të pamundur ta sundojnë Gazën plotësisht, sepse nuk ja dolën dot që të çarmatosin me anë të forcës Hamasin, por ishte tavolina që bëri të mundur këtë paqe edhe pse fluide. Në këtë kontekst nuk besoj se forcat izraelite do mundën ta kolonializojnë një pjesë të Gazës, duke qenë se edhe koha apo edhe konceptet diplomatike po ecin në disfavor tyre. Pra,